Albin Kurtit frigacak. Qysh munët gjeneral, shpresoj që të postim që ta merr, qysh munët be Albin Kurti mu kon frigacak, ku Albin Kurti e ka kry punën e juv, e ka kry punën e krahit të krahit luftës. Cilën punë e ka kry t'juve? E para pikë e luftoi Radojçiqin. Çka ju nuk e keni bo, ju jeni ul në ministri me ta. Vllavi yt ka thonë unë e pyti, unë e pys Radojçiqin se është njeri që pytet në Mitrovicë. E Albin Kurti e luftoi për juve, për popullin shqiptar, për kombin, për Kosovën, e luftoi, çka ju nuk e keni bo. Shiko këtë Banjskën çfarë ushtrie paramilitare serbe ka pas Radojçiqi, o gjeneral. Qysh mundet Albin Kurti mu kun frigacak ku e lufton Radojçiqin e para pikë? Qysh mundet një njeri mu kun frigacak ku 25 komuna ka pas struktura paralele serbe edhe i hoqi? E kryti punën e tabelav të kjerav. S'ka mo bllokada me kamiona, me që kamiona me barikada mo. Kqyre be o gjeneral, sot po gjinden varreza masive be në Zubin Potok. Para syve t'ju, para syve tondin be, ku e ki kauzën more, ku e ke pas kauzën be, e hupe ti kauzën. Ku e kini more ju luftëtarët kauzën more? A kini more naj nder mo, naj kuptim, naj sen, qysh mundet be Albin Kurti mu kon frigacak ku nuk ju kanë nënshtru more Vučićit pa asnjë nënshkrim? Nuk u përkul as Evropës, as kurkujt për me nënshkru një nënshkrim marrëveshje dëmshme, sikur ju që kini bo, 2013, 2015, 2017. Mo be gjeneral, mo be se qështu be njerëzit po të ofendojnë, po të shajnë, po të asi, mo be se njeri ndershëm je ke luftu për qëtë vend, ke sakrifiku për qëtë vend, familja jote. Po mos u bo be një njeri i pakuptushëm paradoks në veti, mi thonë kryeministrit tonë, Albin Kurti që u zgjedh që tri herë fitues, populli që e ka zgjedh, mi thonë frigacak. Mo mëre i hoqi kejt strukturat paralele, bre, me banka, me posta, me se sot, kufini be natona Mitrovicës rrugët ilegale be so ka pas, be në kohën e juv, kohën e krahit luftës. Pse be qështu po boni ignorant, po për që ato juve populli se vje më votë, për që ato gjeneratat që po vinë tash po shofin që nuk është kjo që pe thoni jo të vërteta. Nuk është e logjikshme ju që thoni jo, ju krahi i luftës, që kini hinë politikë. Me çdo respekt që e kom të ti je 100 herë ma i disiplinu, ma i mirë, ma i meqëm se vllavi yt. Po pse po fol ti qështu sene paradoksale? Këtë kundërta. Qëto s'pe kuptoj unë?